se kanë marë për dobësi tolerancën tonë. Të dy vjetën parë, kanë marë për dobësi sensin tonë, demokratik dhe adhetar të dy vjetën parë, kanë marë për dobësi një marveshje që dy vjetën parë i shpëtoj kur ishin mund buzë të greminës. Dhe, mendojnë, po mirë, ne pa u shmëndur fare, morëm gjysmën e qeverisë. Po sikur të shmëndur i fare, ne mund të marim komplet qeverinë. Mirë po, është koha tani që ta mësojnë ata, një herë për gjithmonë, se nuk ka sharrë që nuk ngec në gozhdën tonë, pasi ne jemi me drejtën, dhe kush kërcënon të shkel drejtën tonë, thyen qafën. Dhe po e thyen qafën me vullnetin e tyre të lirë. Absolutisht nuk i ka detyruar njëri të hynë në trup. Madje unë ka kohë që them se në atë rrugë ka vetëm the qafje. Nuk ka të ardhme, nuk ka asnjë mundësi përfitore politike. Se nuk jemi këtu në kohën e Haxhi Xhamilit. Edhe pse Haxhi Xhamili është rishfaqur në zyrën e presidentit të Republikës. Është rishfaqur natyrisht pa mjekër, pa të kësulën, pa të paltën ushtarake dhe pa çizme. Është rishfaqur me kostum, me kravat, edhe bën edhe shqiponjën. Por është Haxhi Xhamili ai që është rishfaqur atje. Është shpirti i rrëmujës dhe është shpirti i kundërshtisë pa lidhje edhe me vetë perëndimin që ka pushtuar Ilir Metën. Dhe në vend se të shohë filxhan për djeg Shqipërinë, fallxërorët bëjnë një magji për të shpëtuar presidentin.